cili sot po drejton opozitën. Dhe po ja them që Zoti Berisha dhe Zoti Meta jo protestat bëjnë, po të shpikin raketa nuk vinë pushtet. Në qofse vjet roja i Partisë Demokratike, kryetari PD-s ka mundësi të ngjalli shpresë dhe gjithë të shkojmë nga mbrapa dhe të vi Partia Demokratike në pushtet. Me Sali Berishën dhe me Ilir Metën nuk vjen pushtet. Sigur vjen pushtet, po nuk është ajo parë se bën çdo deklarime që nuk dalin. Po vjen apo po sigurt vjen. Është shqetësues pak deklarata Valteri që e njëjta situatë pak a shumë po në doza më të ulta është duke ndodhur në Partinë Socialiste, që mund të ketë grupimet të cilat janë të pak naqura. Me qënëse kryeministri foli për Braçën, konkretisht për ato u pyet, Braçë gjithmonë ka pasur një shpirt opozitar, gjithmonë duket sikur flet për çmimin e naftës, për të drejtat e fermerve, për vështirësitë që kalojnë sidomos. Unë kam pasur një program në një lidhje direkte edhe për vendosjen e trallit, për cilën ai tregonte që ka qenë shpesh herë kundër edhe ka kërkuar bisedime. Po, Braçë nuk më duket ndonjëherë, domethënë, pjesë e ndonjë grupi, po ti po thua që po krijohen klane apo njerëz të pakënaqur që fjalë ka që ka disa lëvizje brenda grupit PS-s. Okay. Duke bërë sulme mbi disa. Po jo konkretisht për emrin që përmend, se këtë dua të serojmë, se duket sikur shpirti opozitar brenda mazhorancës.